Me anë të një renditje kronologjike në dhomat dedikuar pushtimit fashist, në bunkerin e nëndheshëm, një çast mjaft i rëndësishëm i historisë sonë, është edhe mbledhja njohur e Mukjes dhe kapitullimi i Italisë Fashiste. Në këtë dhomë dedikuar kësaj pjese të historisë gjenden dokumenta, foto dhe objekte të tjera që tregojnë rreth aleancës së asaj kohe mes Frontit Nacional Çlirimtar dhe Ballit Kombëtar, bashkëpunimi i cili u materializuar në disa takime. Balli Kombëtar dhe Fronti Nacional Çlirimtar u takuan për herë të parë në Tapiz më 26 korrik të vitit 1923 dhe më pas në Mukje prej datës 1 deri në 3 gusht të vitit 1923. Në këtë takime u arrit marrëveshja për një bashkëpunim kundër fashizmit, si dhe u morën vendime për Shqipërinë, gjithashtu për njohjen e Shqipërisë etnike. Ndërkohë, në korrik të vitit 1923 zbritën në Sicili forcat aleate, ku pati grua shteti dhe qeveria Mussolinit u rrëzua. Generali Badoglio arriti marrëveshjen me aleatët dhe kapitullimi i Italisë ishte afër. Ai u shpall më 8 shtator të vitit 1923. Dhomat e dedikuara pjesëve historike në Bunk'Art ngjallin mjaft kureshtje tek vizitorët e shumë që popullojnë çdo ditë bunkerin e nëndheshëm antibërthamor të komunizmit, të çelur pas 36 vitesh për qytetarët. Çdo ditë qytetarët të gjitha moshave dhe turistë të huaj vizitojnë ambientet e këtij bunkeri, sekretet e të cilit mbeten të fshehura dhe të mbyllura jo vetëm nga dyert e blinduara për shumë kohë.